Të nderuar dëgjues të programit të drejt për drejt, mirëmëngjes Shkodër. Me gjithë zemër ju uroj që dita ju shkoj shumë e bukur dhe shumë e mbar. Të plasësh për artizanët, do të thotë të drejtosh vëmendjen në artin, pasionin, për kushtimin, për çimin e traditave, gjithë ecurinë e tyre, deri në përsosjen e një mjeshtrie që ka të bëjë me shumë shka të identitetit tonë. Dhe artizanët janë të ndryshëm në aktivitetet e tyre, por ti drejtohesh artizanëve të kostumeve kombëtare, do të thotë që ndjesitë janë të drejtë për drejta, janë shumë të prekshme, janë shumë të bukura, festive, e pse jo të ngjalli një dëshirë shumë të madhe për ta theksuar identitetin tonë kombëtar. Të punosh një kostum kombëtar do të thotë të kesh pasion, të kesh dashuri, të kesh ecuri, të kesh ritëm, të kesh ndjesi të bukura dhe shumë çka që të bën të ecësh me dëshirat, plotësimin e kërkesave të njerëzve që dëshirojnë të kenë këto kostume, e pse jo me ndjesit e të qenit vetë mjeshtër e tyre. Ja drejtoj këto fjalë të ftuarës sime, e cila është një artizane e spikatur e kostumeve popullore. Ajo quhet Vjollca Tahiri. Mirëmëngjes Vjollca, mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Faleminderit për ftesën. Në fakt kur ju shikoj një grua në moshën e re, aktive, gjithmonë mendoj se në repartin tënd keni një punë shumë të madhe dhe keni gjetë pak kohë që të vini këtu tek unë në Mirëmëngjes Shkodër. Për këtë ju falenderoj. Faleminderit, sidomos këtë kohë, dihet se është koha e verës, janë kërkesat më të mëdha, po e quaj privilegj shumë të madh ftesën që ju më keni bërë. Normal që do ta gjesha kohën për marë, shumë faleminderit. Në fakt, unë kam një respekt të veçantë për njerëzit e punës, e njerëzit e pasioneve, sepse ata me pikën e djersës ndrisin jetën e tyre, por edhe rrezatojnë mirësi në të gjithë njerëzit që kanë pranë. Dhe të kesh pranë një artizane të kostumeve popullore, do të thotë që ajo kontribon shumë në atë që ne e quajmë tonën kombëtare, apo jo? Patjetër. Këta janë rrobat kombëtare, janë identiteti i një kombit. Edhe kur është fillu me punu prej mejet, kostumet, ka fillu si një diçka krejte e rastishme, si diçka dëshira për me pas një kostum tradicional, një dasëm. E që herdi e u bo ajo dëshira, u zmadhu, u rrit, plus edhe pasioni që kisha. Në fakt ju jeni një rrobaqepse në profesion. Në profesion. Por ju morët në një moment të caktuar morët një çelës i cili qaj kostum i parë që ju dha besimin. Kush ju a dha këtë besim? Njerëzit për rreth, dëshira juaj, vullneti, këmbgulja? Me thonë drejten, ishte dëshira e njerëzve kur e parën kostumin, dikush për mesën, dikush për nipin, dikush edhe fillova të e shtu, të i ba kostume për të rriton. Kujtë e dedikuat kostumin e parë? Kostumi parë, si thosh, ishte për vajzen. Ishte në klasë parë, diçka që e kisha me shumë dëshirë për me e pas një rast familjar. Masa ne i fillej të... Qfar kostumit e realizuat? Qfar veshje? Cilës zonë? Shkodrës, që është me jelikun të shi, bo me hi me studiu thell, kostumi tradicionalisht Shkodrës ka shumë pjesë, shumë detaje, ma shumë se sa ata që na i kina i bëjmë sët. Por që u mundova me një jelek bluz, bërnavik, që i thëj me kja boqja kërpora, edhe i lalekon, po një lalek minimalist,
po doli diçka e bukur. Mm-hmm. Aja ishte aja e para, plus edhe kërkesat e njerëzve, por me pas edhe dikush tjetër, mu më bani me krah. Këto ishin në fillim kostume për fëmijët, apo dhe për të rriturit? Jo, fillova edhe për të rritun. Mm-hmm. Mora një dyqan vogël, ta provojmë se spohim, thosha unë, bo me pa fillu kur bëjmë këtë trajnimet sot që do të bëhet një plan biznesi, do të bëhet këto për me hap një biznes. Je përshkuar në trajnimet të veçanta? Tesh, uh-huh. Këto vite. Kurse atëherë ishte vetëm ta fillaj edhe s'po di se si përshkën. Po, e vërtet, kështu është fillimi. Nga herë thonë, po të kisha ditë këtë trajnimet e sot me, po të kisha bëhet herë, nështë allë se kisha fillu. Por ju i kemi marrë me shumë buzim. Me shumë. Plus që kam pasë edhe mështetje në familjes, sidomos mështetje a burrit. Unë i thosha me bli 2-3 meter copi herë, 2-3 herë. Aq shiqa edhe mm-hmm. për me zëvënsu me 2-3 tjerë. Mm-hmm. Por që ka orë dhe ka bli me top, edhe ma ka pru, edhe i thosha unë, po kur e maraj unë këtë? Ishte diçka shumë... Po sa e sa topa kem baru? Sa ka maru? Prej sa vite shpunon si artizan? 16 vjetë janë ba, kam hinë për 17. Që punaj pa unal. Mm-hmm. Këto tjerat kanë kënë, me thonë... Kur e fillon dhe mbaron një ditë punë e Vjollca? Dita e punës, me thonë drejten, në jena familjare, kina punon të paradites edhe diri ndark. Plus minus. Lodhje ka, por kur më del diçka e bukur, unë knaqe. Kjo është pasione. Se e bëj me shumë dëshirë, është gjoja që unë e kam dorë se kisha ditë se e duke shumë, po shumë. Kur e provova. Kostume të çfarë zonave ke një mishtrim më të madhe, i ki praktikuar më shumë? Këto janë mbarësidhët kërkesave, pa. Por që ma ti për janë zonë Shkodrës, mm-hmm. pak si thëjmë në merë ona molit, mm-hmm. këta që janë punu me tërtil që është jeliku i barë dhe këta, po është edhe Shkodrës një pjesë, Shkodra ka disa prej kostumeve tradicionale. Si arritët i njohësht i këto kostume? Karakteristikat e tyre, detajet? Kur e mora nismen për me, fillu me i ba me thonë drejten vetëm në përmjet televizorit. Mm-hmm. Filloj interneti, në Google, të ledzu, të po. Nështë ta kështë me kenë mira që me pas edhe ma shumë materiale, mm-hmm. që me... Kur ki material, din edhe se qa me ba, edhe ku me u fokusu. Por ma që mundë si iso kisha, o mundusha që me ledzu diqka, me... që më përshtot asoj gjo që unë dusha me bo. Aja është normale se si originale është shumë e fështirë me e bo. Por ama një përshtotje, edhe unë punën e dorë se kam pas janë, unë e kam me shumë dëshirë, po se që nisa me dorë, më duket sikur nuk e... Pra gjithë gjë është me dorë në një kostum veshë. Po edhe të thjesht, unë po thamë varsi edhe se si e kërkon klienti, por uh-huh. që unë me dorë, e kam shumë me shumë dëshirë me ba, me tregu se kjo është vazhdim, s'po thujmë autentik, po. Mm-hmm. Po vazhdim i tradicionales. Kur e punaj me dorë, se thashon, unë nuk e di, mumshem, knaqem, e për mua është diçka shumë. Po kur i shek këto punët tuaj që shpërndahen, në Shqipëri, jashtë Shqipërisë, kur i dorëzon një punë, çfarë ndjen? Sidomos kur shoqnohen me atë mesazhin të lumtë si ndurt, është një kënaqësi, kënaqësi shumë e madhe, me thënë drejtën, është diçka që ta mush zemrën, edhe do bën tjep edhe fortë për me vazhdu, mm-hmm. ma tjepër, me vazhdu se po e vazhdove, normal që
nuk e lën edhe nuk lën. Vërtet. Është. Besoj se ke një gjeografi të pasur ku, ku kostumet tuaja kanë mbritur që vishen, që gëzohen apo ja. Tash këto vitet e fundit është hap gjeografia, me thënë drejtën. Bëj edhe kostume të jugut, me fustanilën, me, me këta të korës që janë, me këtë gjyben e vetë, edhe është top geografia. Edhe normal, me sënëna që me kërkesat shkojnë edhe jashtë, direj në Amerikë, edhe aja knasia ma e madhe është kur, kur vjen mas një vitit, ose mas dy vjetëve si ju ta kanë edhe porosit edhe dy, edhe të vjen edhe një, një peshqesh i vogël që unë kur për knesje. Unë jam shumë e knaqën kur e shafat gjest sepse e ka pëlqy punën të emë. Unë poros, riporosia që bajt për mua është knesi. Kjo puna jam e ka shumë, shumë shumë gjonat bukra të shë dhe për momentin edhe nuk më kujtohen, po janë këto mesazhe që i nisin masi e kanë vesh, ose që nisin edhe foto, edhe falenderimet, për mu janë shumë veçanta. Po sa, sa gjilpana janë thurnat, veshjet të panumërta, apo jo, ashtu si që ditë të tuaja, që nga fillimi deri në vazhdim e paç jetën i gjatë dhe pasionin e madh për të vazhdu, që do të thot një rrugë, një rrugë e përshkruar me shumë emocione, mund, pse jo, sfida, natyrisht hapat e parë kanë qënë te për të ndjesh, akoma më të ndjeshëm, sepse ato janë ndoshta luhatur në, në filleset e saj. Ashtu është, hapat e parë kanë kanë të moshën, edhe me atë guximin të aprovaj, edhe me frigën se si po shkan. Por si që duket guximi ka ken Majma se sa friga. U mundosha me më posht, me, me me dhon vedit që për me ecë për para. Viti par ishte ai që ka ken maj frikësëm. Mësa nëjë të harë, të shtu, të punu edhe ma tipër. Të realizosh një veshje popullore. Do të thotë që të marrësh materialet veçanta, të përdorësh perat veçanta, aksesor dhe shumë të shka që lidhe dhe në realizimin final të kësaj veshje. Qëfar kujdesit ke për zgjidhjen e këtyre materialeve në mënyrë që veshja të jetë të afrohet sa më shumë originales? Prej originales dim që janë përdor dim, edhe që kam pa një jelek të vjetër, po flasim për jelekon, është me kadife. Atëherë kanë kanë copët nështë edhe më të mira, kanë kanë të punume me tërtil fjeorit, ose me tel, mbaret edhe të, të si kanë kanë nivelli. Po, nivelli ekonomik dhe shtresa qytetare. Edhe sa ma i pasën ka kanë, aq ma e mirë ka kanë copa, ka kanë fia që është për dorë, i laleko ka kanë me dupet e arit, ose me lira, ose mbara gjithmonë të, të nivelli, nivelli ekonomik. Edhe unë të shmonohem që më përshtat me këta kadifen, me këtë pjesën që është punu për para, është punu me pëlhur, të punu me mnashi, punu me të zja. Ato janë për momentin vetëm kush e kërkon, që mundën e me ba, sepse janë të punu me dorë dhe punimi në të zja kushtan. Por, kur kërkohet prej klientit, na e punojmë. Por që na përdorim tyllë të thjesht, edhe kadifën si thash, janë, kurse për i lalekon, përdoren rumzat që janë bëjnë gji, po lirat nuk i kena orit. Naturisht. Mundojna me gjithë prej materialet që nuk më rëngjyrë, që me pasje gjatësi,
Edhe është diçka që merr kohë, pjesa e lalekut, dën punë, dën mund, deri sa arrita me arritë originali, për mund ka ke një sfidë. E vërtet, a? Po, kurse, kure arrita me punu, si kur ka ke në tjerë, ishte diçka shumë, shumë e gjithë. Sa kohë të merë punimi një petku të veçantë? Më varet si të është edhe të puna, po. Por 3 javë, 2 javë, më varet... Edhe sa shumë kostume ke, ke realizu kur e me ndonë, Vjollca, qarë pune? Është punë, është, por si që thosh, unë e baj me shumë pasion edhe kur e bën me pasion, nuk e më ndanë, vetëm e shikon të maraj edhe kam qif me po se si po del, sepse janë... Kur e mbaroni, të rreth ato njerëzit tuaj të afër të shikon se si doli? Fill foto, foto edhe mi që vajzave për shemo, si duket. Ke aktivizuar dhe vajza tuaj në një farë kohë, apo jo? Po, një farë kohë, kanë kena dhe vajzat, vajza madhe, e ka komplet e ka marrë, vajza dytë e ma pak, por që edhe ajo është angazhu me pjesën e kostumeve të fëmijëve. Edhe ja ke, e ke pagëzuar me emrin kostume kombëtare Joni, gjë që do të thotë se aty është edhe djali. Po, emri është i djalit, vetëm emri është i djalit, se djali nuk që njësë. Pse bura? Se... Gjatë kërkimit në Google, kur kërkoshe kostume kombëtare, delshin disa. Edhe unë e vuna Joni që me u dalu prej tjera. E si është nana, dëshëron të atriboj e fëmijës, nuk e vure emrin tante. Jo. Shumë herë më së thanë që pse nuk i vu emrin tante, sepse kur e hinë kostume popullore, Joni e thojnë, oke, ka djallë, ose dikush, por pse nuk i vu emrin se ti njifesh Vjollca edhe kostume Joni. I thëmë tash, janë mësu ma ti për njerëzit edhe e kanë... Ke marrë pjesë në aktivitetet të ndryshma. Jo shumë kohë më parë në Global Fashion Design, në një sfilat, ku naturisht aty kanë qenë të pranishme dhe kostume tuaja. Si e morët ftesën, se tashmë vetë puna si që duket e zgjeron rrethin e bashkëpunëtorëve, të njohësve, të interesuarve? Ftesa ardhi prej një zoje në Rumë, Bardha, e cila bashkë me Lidën, më thonën mu, a do të kishe dashti me marë pjesë. Më pa tjetër, edhe shkova, ishte diçka fantastike, por mu ka kenë një eksperiencë shumë e bukur. Ishte diçka madhështore, se aja ishte... Ishte dhe pjesëmarrje të tjera? Po, ishin për Turqia, ishin për disa shteteve. Edhe ajo ku është vihua kreativitet? Në Durrës. Edhe sfilata ishte me modele që mërshin pjesë aty të ajo evenimenti. Ishte diçka shumë e bukur. Si ndjeve për krah artizaneve të tjera, mjeshtreve të tjera të kostumeve? Aty nuk ishin artizane, kanë vetëm një, kjo ishte për parukerinë. Ishte edhe një stiliste që bote fustane për fëmi, edhe onë, me të thonë drejten, kur e povat, aja është me emre që bën ata fustanet e fëmive, u knaqa. Thëmë drejten se ishte për mund diska që unë njëva shumë e vlerësu. Me qëfar kostume është morë pjesë? Unë kam bo një kostum, një fustan kote fundit me një shikojt madhe, edhe atë e mora, se nga që kishim edhe i fije njënjën e patriotizmit e dushim me tregu edhe shteteve tjera. Edhe disa kostume, kam martë mirë ditës, të mora edhe të korqës, po që ajo vajza nuk e veshi.
i ka kanë i Shkodrës, i Shqipërisë mesme, i Kosovës. Po pas ke pasur gjithë këto veshje? Po, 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 kanë disa. Të tana që i kam punuar. Si ndikoj tek ty, si artiste, kjo sfilat? Për mu ka ndiku shumë pozitivisht, shumë e knoqen kam dalë të marë parasysh edhe falenderimet që mora edhe që më thoshin për punën, për komplimentet që më bashin, ka kanë një knasësi. Ndërkohë nuk është aktiviteti i vetëm në një panajir në Selanikë, ke qënë një ndër pjesëmarrëse të këti panajiri dhe natyrisht ka qenë një eveniment jo parandësi në ecurinë tënde. Ajo ishte e para herë që unë po marrësha pjesë në një sfilat, edhe kam vesh disa fëmijë atje. Ka kanë një knasi e papame. Unë nuk disha greqisht, fëmija ishin shqiptarëve, po me zi fliqin shqip, po u mundoshin me shpirt, me më thonë se që doshin, të kuj zone doshin, me vesh ishte diçka shumë e bukur. Shumë e bukur. Për mu. Këto kostume që ju keni paraqitur, si që po thone, kanë qënë të zonave të ndryshme. Dhe që do të thotë që më vështrimi të është në gjithë Shqipërinë, mbadje në gjithë Shqiptarinë. Si ka ndikuar pastaj në interesimin për veshjen e këtyre kostumeve? Këto dy që ishin së fundmi, që thame kjo në Selanik edhe në Durrës, me thonë drejtën kanë pas një impact shumë të mirë. Të sidomos aja në Selanik që ishte, kërkesat që kishin dëshirë për mjë bo fëmive, se thoshin duna me ju tregu fëmive se jina shqiptarë, kjo është veshja e jonë, dikush e Mirditës, dikush e Tiranës, dikush varet se zona që ishin, edhe kanë ba disa kostume, i kanë majtë edhe atë ditë që i kanë ashtu, i kanë majtë atë. Shumë e bukur, po ju nuk vishni vetëm njerëzit, vajzat dhe fëmijët e sfilatave, ju vishni edhe këngëtarë dhe grupe të ndryshme, artistike, me punime tuaja, ato vishen, performojnë, i kemi parasysh në koncertet të ndryshme, besoj se është një marrëdhënie e vazhdueshme, apo ja? Po, kjo ka ardhur edhe si kur vinë për shembull artistat edhe kërkujnë diçka, e du diçka ndryshe prej klipeve tjera. Edhe kalonat me fantazu edhe unë pak se qa me bo diçka ndryshe prej një klipit që ka kenë me, po thujmë na me e lekë ku që me i funit ka kenë videoklipi Alma Vejlës, ko unë kam përdor pak kostumin jeleko në Ans Malit me këtë i ladhejko në me këta, dusha që me nërëshu krejt. Edhe ajo vetë këngëtarja ka vesh një kostum që e kam bo vetëm të personalizu. Po, edhe ka dalë diçka shumë e bukur. Për mua është vlerësim. Vlerësim shumë i madhë kur të dikush të lenë ty me vendos fatin e asaj diçkat madhe që ajo ka me bo. E vërtet. Në fakt, Vjollca, prej 16 vitesh ti punon në këtë sektor që është këtyr në pasionin tëndë. Por ndërko, ashtu si që të hapat e partë të luhatur, naturit shkanë qënë, ndoshta kanë pasur dhe brishësin e tyre, më pas ti je specializuar, tashmë je sigur. Si kanë ecur në anën profesionale, sepse ti je rritur nga kjo anë, ke i trajnuar, ke hapa në njohjen më të madhe, ke një marrëdhënie shumë më të gjerë me njerëzit? Të thëmë drejten, vite kam pas që vetëm kam ecë, vetëm pasioni jem ka bon për me ecë.
Këto vitet e fundit ishte edhe shtytja e disa njerëzve të afërt që me mujtë me ba trajnime, edhe ajo kishte kënë diçka shumë e mirë, që unë e kam vlerësu aq shumë, sepse ishte e nevojshme me ba disa lloj trajnimesh. Ato trajnimet janë të mira gjithmonë, por që për mu, nështë ta kam lënë punën, nështë ta s'kam arrit me e përfunu diçka që më dashtë, po kam kene mushën shpirtnisht, sepse kena mësu gjona të reja. Në shtritim e keni realizuar trajnimet? Ato ishin për marketingon, për sësimejtës, Pra, çdo gjë të ka vlejtur në ecurinë tënde. Pa tjetër, pa tjetër. Ndërkohë, ju përmendët paksa, diçka më herët, ndihmesën e bashortit tuaj, përfshirjen e vajzave në punën e artizanatit, por besoj se e gjitha kjo lidhet me një klim shumë bashkëpunuese familjare, si ke arritur t'ja dalësh, një nan me tre fëmijë, duke i rritur, një grua ka shumë sfida, mendaj unë e vlerësoj pa fund aktivitetin tënd. Si the edhe ti, bashkëpunimi që kina pas me burrin në radhë të parë, që ajo më ka bën me krah, forca që ajo më ka dhënë, guximi, në qoftë se unë e kam pas pak, si me thonë, edhe pak guximi ti mund ka ba që me i dhanë vedit për me jetës. Edhe normal se edhe vajzat kanë kontribuate, edhe kur janë të tanë, njëjtin mendim, të tanë, normal se ki me jetës, ki me i dhanë vedit. Puna juaj, dyqani juaj, reparti juaj është në bërdicë, në bërdicën e mesme. Qëfar ndjen kur dikush hynë në derë dhe kërkon diçka ose bën një porosi? Me një shumë knajsi, shumë emocion, të posë parasysh se që po kërkon, si po e danë. Apo e rri. Edhe normal që ashtë vlerësim, se kur dikush vjen dhe atë, dhe me thonë që diçka ka një, diku ka po për punën të eme, edhe ashtë diçka që... Po kur i thoni për shumë dakord, po e marë porosin, por ju e keni radhën në vjetor, qëfar, si reagojnë? Jo, nuk reagojnë, s'me thonë, vetëm me du, ishto, si kur e sheh aty që kam mostrën apo diqka, kja është realizume. Në që usë është e bo me primit, kje dhëtë bëhet normal, por që shkan ma vonë, nuk e kanë problem. Nuk është, vetëm tjenë diqka e punu me bukurë. E vërtet. Në fakt, në gjithë të ecuri që ti ke, pa tjetër që janë hapa plot emocion, hapa rritje, hapa pjesë marje, se këto e shtojnë, dhe në panajere që organizohen në Shkodër, pa tjetër që e pjesë marë, sa pa jo? Po, panajere që janë bërë prej java evropiane që ishte tësh, panajere që organizohen bashkia, në bashkëpunim me shoqatën e artizanëve, janë, kanë kënë. Sa interesohen turistët, shqiptarët që vinë, që janë këtu, apo ata që vinë nga larë? Në fillime që fillova me shku në panajer, e bosha dhe si në formë humorit, unë vime mande në top se këto s'kam përqit gjanë, sepse janë gjanat mëlaja. Por fillova të bëtë gjanat vogla, shamija doret, kuklat vogla, që me pas edhe aji që vjenë për jashtë, një diqka. Edhe fillimisht shkosha me këti dinëse, nëse s'po shese, s'po baj kurse mrapa, shkoj me i dinëse, unë dhe qëj për zdo hirë nga i gjo nërëshe, që ata që e shofin të knaqen, e blenen se blenen, për mua është të rëndësishme edhe kur marri një kartë vizit, a mund të amore, mësojnë se nga përqynën punime të uja, edhe mund të kontaktuin nështë
masi mujit, mas dy mujve, por ajo, edhe ajo kartë vizita që merret, por mu ka shumë vlerë. E, vërtet. Në fakt, projektet tue janë të shumë, apo jo? Në realizime, në kostume të ndryshme, të zonave të ndryshme, në marketingun e blerjes e materialeve, të menaxhimit, të promocionit, është një proces I gjanë, apo jo? Shumë, shumë proces I gjanë. Në fakt, na merë për mbledhjen e materialeve mas I maran sezoni. Mm-hmm. Edhe mënohëna që me gjithë se punat bënë me mësu edhe të bënë me njoftë se si duhen copa, dizajni, ato që do të bëhen. Kur e marë, mënohëm që me marë ku t'jenë ma e mira. Sepse është provu që aja e lira, aja se po fitaj, apo po baj, nuk ja vlen. Bën pun, që rënë sytë aty të e që njësë, edhe e ki bën një topë që si ja vlen asë I gjopë. Edhe mundohëm që me pasë diçka shumë të mirë, si material, edhe plus edhe këtë unë kote funit kam shti në punim se nuk kena gjithë tërtylin. Mm-hmm. Që është punon për para. I menë se është pak ka I fije vlerë, por që del puna shumë vlerë. Qëfar këni gjetur? Tërtili është në form tel arit, uh-huh. Në form tubit, uh-huh. Edhe pritet copa të vogla, e I vehet në petë tonë edhe punohet me... Qëfar durimi? Ha? Ku dje në, më duket shumë gjoa, nga që del puna shumë bukur, më duket gjoa fantastike. Po kjo është pasioni, edhe sa frëmëzim na jepë në mëngjes të Vjollca, për të gjitha ta që ndoshta përtojnë të nisin punën, që janë në një lokal, në ndjekin, në rastësisht, në basa ose në një udhëtim, që kanë kafen për para dhe I shkelin pak syrin djelit, të tojnë si ta marrë këtë dit, por frëmëzimi ju është vërtet shumë I bukur si që thatë edhe më herët e curia që ka djersën, mundin, pasionin, kontributin është më mrekullueshmja për çdo njeri pasuria vërtet e vërtet, apo jo? Ke shumë projekte për këtë ditë ose për e curinë afër tash në përgjësi vera ka dasmet Mm-hmm. Porosit që janë porosit kostume që janë drejt përfundimit dikush është përfundu që I blejnë edhe dhanja me qera pa. Që është shërbim në vejdi dhanja me qera e kostumeve për tasma kjo bën që në gjatë verës me kenë e fokusu me nështë më tipër të kja pjesa në kurse pjesa tjetër e vitit është me I punu e kuptaj kurse tesh të në vetëm fokusuar në dhe kur me ndonë sa gjaj bukur është që në dasma të vishen këto kostume do të thotë që njerëzit e pëlqejnë traditën e pëlqejnë edhe del diçka e bukur jo se I kamon por del diçka shumë e bukur kur nërthuret me pak tradit dasma me kujtu zakonet e, si kanë kenë për para, është shumë e bukur. Unë në projekte të arshme kam një me ba një nërthurje të jam disa fustane me motive tradicionale edhe moderne. Aja është diçka që është u kërku disa që kam ba është u kërku prej trive rinis motive, nështë edhe një këmish djemë shëthisht, dvumë me disa motive, është diçka shumë e bukur. Fustanet, pjesa poshtë e kam ba me motive të gjoblejtës, edhe këtej e kam nërthur me bijuterit, si janë vu gjoblejtës për para, diçka e ka dollë një nërthurje shumë e bukur.
Duartuaja, me gjithë është mëngjes, janë shumë aktive, janë të palodhura, janë shumë të bukura. Nuk janë duar të bardha që nuk prekin asgjë, janë duar pune, dhe kjo për mua është vlera më e madhe e një njeriu, e një gruaje që e ushqen me dashurinë e shpirtit çdo hap të ditës. Në fakt, unë përgjatë gjithë bisedës ndjeva këtë qëtësi të bukur shpirtrore që të ka dhënë pasioni ytë dhe puna gjithashtu. Natyrisht e theksoj edhe njëherë respektin e madhë për ju si artizane, punën tuaj, vlerën që ajo ka në theksimin e traditës, por edhe në kërkimin gjithmonë të formave, metodave të reja në mënyrë që tradita të vi e bukur edhe në kostumet e kohës dhe të gërshetohen bukur. Unë të falenderoj shumë Vjollca që ishe sot në Mirëmëngjes Shkodër, në dhe motive të mrekullueshme pune dhe mesazhe shumë të bukura jete. Të uroj ecuri shumë të mbarë, pjesëmarrje në aktivitetet të ndryshme shumë dhe në këtë pasion që e ke kthyer edhe në misionin tënd për të afruar traditën me bashkohorë. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë dhe suksese gjithmonë. Suksese edhe ju. Faleminderit.